Bashkia Shkodrës vion punën për pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta kulluese në territorin e saj. Aktualisht puna vazhdon në pentar të njësis administrative Dajq dhe në trusht të njësis administrative Bërdic. Në Bërdic, deri tani janë pastruar 4500 metër linear dhe parashikohet të pastrohen rreth 28000 metër linear kanale kulluese. Puna është përqendruar kryesisht në njësit administrative Bërdic, Dajq, Ana Malit dhe Velipoj. Deri tani, në këto tri njësi, të cilat kanë edhe impaktin më të madh të përmytjeve në territorin e Bashkisë Shkodër, pra janë zona të cilat përmyten të parat dhe vazhdimisht, janë pastruar rreth 113000 metër linear kanale kulluese, kryesisht të treta, por edhe të dyta. Pastrimi i këtyre kanaleve shërben mjaft ju shërben fermerve në evadimin e ujnave, në evadimin e shpejt ujnave në rastet e përmytjeve. Punat vazhdojnë në fshatnat Bërdicë Madhe, Bërdicë Mesme, të njësisë administrative Bërdicë për përfundimin total të pastrimit të këtyre kanaleve të dyta dhe treta në këtë njësi administrative, po me përfundimin që drejt përfundimit të pastrimit kanaleve kulluese në fshatin Bentar, do vazhdojë përsëri pastrimi kanaleve në kneten e Çasit, e cila ka qenë historikisht me ardhjën e periudhës të shirave një pjesë direkt që ka marrë impaktin e parë të përmytjes. Deri tani në territorin e Bashkisë së Shkodrës janë pastruar më shumë se 113000 metër linear kanale kulluese.